kontaktuar dhe as nuk ta quaj kështu në gjuhën në zhargonin popullor, nuk guxon askush të më kontaktoj jashtë subjektit tim politik, sepse votën e marr nga elektorati i LDK-s dhe ati i qëndroj besnik Atlantik. Po e përmenet Joshin, pikërisht është deklaruar kohëve të fundit që ka pas deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës që janë tentuar të joshin nga partia deri tash në pushtet, a ka pas të tillë nëse jeni kontaktuar edhe ju personalisht? Jo, unë as nuk jam kontaktuar dhe as nuk ta quaj kështu në gjuhën në zhargonin popullor, nuk guxon askush të më kontaktoj jashtë subjektit tim politik, sepse votën e marr nga elektorati i LDK-s dhe ati i qëndroj besnik. Por këtu i përfaqësojmë interesat e qytetarëve të vendit, jo vetëm të një subjekti politik. Mënyra ndoshta se si është trajtuar kërkesa individuale ndaj deputetëve është e pandershme, është e pamoralshme, sepse këtu përfaqësojmë një subjekt politik, e përfaqësojmë politika edhe program, edhe premtime elektorale nga ato që i kemi proklamuar gjatë fushatës zgjedhore. A janë guxuar të takojnë deputetë të tjerë të LDK-s? Unë nuk e di, ka pas disa zëra që ndoshta kështu në mënyrë, nuk po them të drejtë për drejtë, po në mënyrë tërthorazi, por më shumë është propagandë nga lëvizjeve vendose për të arsyetuar krizën ose për të arsyetuar paaftësinë e tyre, mbi të gjitha për të arsyetuar propagandën se ata i kanë numrat për ta bërë kuvendin dhe për ta bërë qeverinë. Edhe tendenca për votë të heshtër është arsyetim i dështimit të tyre në vazhdimsi, sepse brenda votës të fshehër mund të fshehen edhe gjëra të tjera, të cilat nuk i kontribuojnë as demokracisë, por nuk i kontribuojnë as jetës parlamentare, fundit nuk i kontribuojnë ecës së më të tjeshme. Nëse ka dikush marrëveshje, duhet të jetë marrëveshje publike, marrëveshje tinëzore i takojnë sistemit të së kaluarës.